Shikues nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë për këtë edicion informativ të mesditës. Kreu i shtetit ka thirrur sot tubimin e tij që do të mbahet në bulevard në mbrojtje të kushtetutës dhe institucioneve të pavarura. Tubimi pritet nisë në orën 17, por grumbullimi i njerëzve do të fillojë edhe më shpejt. Por për të folur më gjërësisht mbi këtë tubim do të kemi në një komunikim direkt kolegen Fiorella Beleshi. Fiorella, të përshëndet, çfarë pritet nga dita e sotme, çfarë mund të prodhoj kjo protest mbi aktualitetin politik, por dhe situatën me reformën në drejtësi dhe ngërçin gjyqësor? Përshëndetje Gjoj, pavarësisht se tubimi dhe manifestimi i thirrur nga presidenti Meta fillon në orën 17 ditës së sotme, përgatitjet për këtë manifestim ka nisur që në orët e para të mëngjesit gjatë gjithë bulevardit dëshmorët të kombit janë vendosur altoparlante dhe lede të cilat të gjithë ato që të mblidhen sot në thirrje të presidentit Meta do të mundën ta dëgjojnë atë si do të shikojnë dhe faktet që presidenti Meta ka publikuar gjatë gjithë këtyre ditëve kundër qeverisë Rama, gjithashtu parlamentit dhe Këshillit e Emërimeve me Drejtësi të akuzuar nga ana e kreut të shtetit si përputhje kushtetues, duke i marrë të gjitha kompetencat presidentit Meta për sa i përket emërimeve në gjykatën kushtetuese. Pritet të fillojë në orën 17 për të zgjatur rreth 2 orë, të paktën kështu është nga ana e presidentit, kështu është lajmëruar nga ana e presidentit, do të jenë qytetarë jo vetëm nga vendi, por do të jenë edhe shqiptarë që jetojnë në emigrim, të cilët presidenti Meta i ka bërë publike edhe gjatë këtyre ditëve, por ka lajmëruar të gjithë se nuk do të jetë një manifestim që do të jetë vetëm për në mbrojtje të kushtetues me motën për për mbrojtjen e kushtetutës dhe për unitetin e popullit. Kjo është moto e kreut të shtetit, ndërkohë nga ana tjetër sot në parlament po zhvillohet një seancë plenare për sa i përket hallave të popullit, siç e kanë quajtur gjithmonë edhe socialistët edhe parlamenti kanë bërë një javë për popullin, ndërkohë në orën 17 do të jetë dhe këtu halli i popullit sipas presidentit, ndërkohë përveç qytetarëve do të marrin pjesë edhe liderit e opozitës, zoti Basha dhe zonja Kryemadhe, kanë lajmëruar që do të jenë në këtë manifestim do të jenë si qytetar, si prindë, jo si kryetari i opozitës nga ana e Bashës, dhe kështu është kujdesur dhe zoti Meta gjatë gjithë kohës për të mos e quajtur një manifestim politik, por në mbrojtje të kushtetutës. Ndërkaq Fiorella, ka detaje për formatin e kësaj proteste, do të ketë fjalime si do të organizohet? Fillimisht do të jetë presidenti Meta i cili do dalë nga ana e përpara me cilë pas shpinës me cilë ndodhet dhe presidenci do dalë aty për të takuar fillimisht me qytetarët dhe këtu është menduar që do të jetë pjesa kryesore, zoti Meta do të mbajë një fjalim, ndërkohë nga liderët e tjerë të politikës nuk është parashikuar të mbahet në fjalim, por gjithë procesi, gjithë përgatitja nga ora 17 deri në orën 19 është mbajtur sekret nga ana e këshilltarëve të zotit Meta për shkak se ai zoti Meta ka lajmëruar që do firmos dhe një dekret, nuk dihet nëse do të jetë çfarë dekreti do të jetë apo nëse do të jetë edhe kthimi për rishqyrtim në kuvend, ligji për funksionimin e gjykatës kushtetuese, ligji i cili ka hequr kompetencat presidentit Meta nëse ai nuk thret për 10 ditë një nga anëtarët e gjykatës kushtetuese, atëherë ato mund të emëron automatikisht vetëm një letër dërguar zotit të Meta. E qartë. Fiorella, unë falenderoj për këtë lidhje direkte. Faleminderit juve. Ndërkaq që pak orë përpara nisjes së tubimit për mbrojtjen e kushtetutës dhe institucioneve të pavarura, presidenti i Republikës Meta i ka bërë edhe një herë thirrje qytetarëve që të bëhen bashkë dhe të dalin në mbrojtje të kushtetutës për të ndalur të keqen që sipas tij e përfaqëson majoranca dhe qeveria e kryeministrit Edi Rama. Mesazhi që na sjell historia dhe presidenti Meta uroi të na ndihmojë të gjithë për të reflektuar, për të ngritur dhe bashkuar sa nuk është vonë në një beslidhje të re, po aq të fortë e gjithëpërfshirëse përballë rrezikut të pushtimit nga një sekt mafioz. Pas komentit kreut shtetit ka reaguar edhe zëdhënësja e qeverisë Elisa Spiropali, e cila thirrjet e presidentit i quajti klishe për shkak të reformës në drejtësi. Beslikja nuk është as e re e as pranverore. Beslikja është klithma e zullumit të së shkuarës që zjen nga reforma në drejtësi. Është frika nga besa e lidhur me SBA-n dhe BE-n për ta bërë shtetin e së drejtës. Është rruga qore atyre që se duan rrugën e Shqipërisë europiane, e përfundon postimin e saj Elisa Spiropali.
Ndërka që rreth 1000 efektiv ka angazhuar policia e shtetit për tubimin e sotëm të thirrur nga ana e presidentit Meta për mbrojtur kushtetutën dhe institucionet e pavarura. Por për më shumë detaje kemi edhe kolegun Besar Bayraktari. Besar, të përshëndes, si do të organizohet sot mbarvajtja e kësaj proteste, cila do të jenë masat që do të merren më konkretisht? Rreth 1000 efektiv të reparteve kryesore të policisë së shtetit do të jenë të angazhuar dhe të mobilizuar për mbarvajtjen e këtij tubimi të thirrur nga ana e presidentit të Republikës pas ditën e sotme. Në fakt do të jenë disa prej reparteve, konkretisht e Shqiponja, policia e rendit Renea, por në gatishmëri për mbrojtjen e godinave qeveritare dhe mbarvajtjen e tubimit do jetë dhe Garda e Republikës. Do ketë një mobilizim të gjithë reparteve të tjera, sektorëve të tjerë të policisë së shtetit, ku fillimisht ka nisur zbatimin e terren i disa prej masave të hartuara nga ana e drejtuesve të lartë të policisë. Konkretisht nga ana e policisë rrugore ka nisur zbatimin e terren i direktivave, ku ka nisur bllokimi i sheshit para presidences, ku automjetet nuk lejohen të qarkullojnë apo pranë sheshit Nën Tereza ku ne ndodhemi nuk lejohet parkimi i automjeteve. Pak më herët të drejtues të policisë rrugore të kryeqytetit kanë dhënë direktivat për grupet dhe efektivet të cilët do të monitorojnë të gjithë lëvizjen e automjeteve para dhe gjatë tubimit të sotëm të presidencës. Ndërkohë, në fakt, angazhim për sa i përket mbarvajtjes së protestës ka patur edhe nga ana e drejtorive vendore të qarqeve, ku ka patur kontrolle dhe monitorim të lëvizjes së qytetarëve. Janë ushtruar kontrollet të dokumentacioneve të gjithë autobuseve apo furgoneve që mbërrin në kryeqytet për të parandaluar ndonjë element kriminal që mund të tentoj të bashkohet protestes apo tubimit të sotëm të thirrur nga presidenti i Republikës. E qartë, faleminderit Besar për lidhjen direkte. Ndërkaq, ky 2 mars shënon edhe 576 vjetorin e beslidhjes së Lezhës. Në ceremoninë zyrtare të mbajtur pikërisht në Lezhë, ministri i Brendshëm Sander Leshaj, në retorikën e tij, ka thumbuar edhe presidentin dhe tubimin organizuar në ky fundit, duke u shprehur se nuk kemi nevojë për një beslidhje të dytë. Doja që sot në këtë ditë që është unike dhe duhet gjetet e tilla pa konkurrueshme të them që ne si shqiptar nuk kemi nevojë besojmë për beslidhje të reja. Ajo që kemi nevojë ne është që të ruajmë beslidhjen e vjetër. Sepse jo sa herë kemi hall do të bëjmë beslidhje të reja mbi parime të reja. Në fakt, vlera jonë qëndron si kom, si qytetar, si shqiptar, që ta ruajmë atë beslidhjen e vjetër, të pakorrigjuar, ashtu autentike si na la Skënderbeu, si na lan princi shqiptar për të vazhduar në mesazhin e saj të madh që është një Shqipëri më e mirë, një Shqipëri europiane dhe një Shqipëri e denjë për të jetuar nga gjithë ne. Ndërkaq që edhe opozita ka njoftuar se do të jetë pjesë e tubimit të thirrur nga presidenti Meta. Detajet do t'i marrim me kolegun Everest Dede. Everest, përshëndes, si do të bëhet angazhimi i opozitës në këtë tubim? Është folur për dalje në mënyrë qytetare dhe jo partijake. Si ta kuptojmë diçka të tillë? Përshëndetje Gjoj, duhet theksuar se Partia Demokratike që nga momenti kur kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha njoftoi publikisht se do të mbështesë të manifestim të presidentit, pothuajse të gjithë strukturat në ndryshim me protestat politike, pra në ndryshim me protestat që Partia Demokratike ka organizuar, ka qenë një organizim ndryshe, ka qenë një, po themi, një ftesë e lirë për të gjithë qytetarët, përfshirë dhe strukturat e partive. Pra, të gjithë strukturat e partive në rrethe kanë bërë thirrje jo vetëm mbështetëse, por edhe qytetarëve, pra kanë takuar qytetarët, duke ju bërë thirrje dhe duke i njohur më konkretisht për atë çfarë ata e cilësojnë si puç kushtetues. Pra, për kauzën që presidenti Ilir Meta ka ngritur për mbrojtjen e kushtetutës. Strukturat e Partisë Demokratike pothuajse të gjitha janë angazhuar pra me këtë qëllim për të sensibilizuar dhe për të ftuar qytetarët duke i lënë edhe të lirë, pra jo vetëm antarët e partive, por edhe qytetarët e tjerë për të bashkuar në shesh. Në shesh do të jetë edhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, nëse referohemi
deklaratës kur ai njoftoi se do të ishte në shesh, ai tha se do të jetë si qytetar, do të jetë si prind, do të jetë si një qytetar i Shqipërisë që e don vendin dhe që don institucione të pakapura politikisht, pra institucione të cilat janë dhe mbrojnë ligjin dhe demokracinë e vendit. Pra ndryshe nga të gjitha protestat që ne kemi parë, Partia Demokratike dhe aleatet e saj janë angazhuar vetëm sa i përket sensibilizimit dhe duke i bërë thirrje qytetarëve për të angazhuar. Gjithashtu me sa informacion dhe me sa kontakte kam pasur edhe vetë ish kryetari i Partisë Demokratike, ish kryeministri Sali Berisha, edhe ai do të jetë në shesh në orën 17 para presidencës, pra para institucionit presidencës, për të bashkuar me qytetarët të cilët janë thirrur për të manifestuar kundër asaj që presidenti e cilëson puç kushtetues dhe kapjet e institucioneve të drejtësisë. Duhet theksuar se zoti Basha, pra siç e thash, ende nuk e ka përcaktuar nëse do të ketë një ecje nga selia e Partisë Demokratike për të bashkuar në shesh apo do të dalë direkt pra në shesh para presidencës. E qartë, Deveres ndërkaq që aprilet të jetë i pranishëm edhe zoti Berisha ka detaje në këtë aspekt? Siç edhe thash para pak momentesh, edhe ish kryeministri Sali Berisha ka njoftuar nga kontaktet që un kam pas dhe nga informacionet që un kam, të paktën ka thënë deri një ditë më parë ka qenë pro dhe mbështetës i kauzës presidente, ka deklaruar që do të jetë në shesh, pra pritet që edhe vetë ish kryeministri Sali Berisha të jetë në shesh. E qartë. Faleminderit Deveres për lidhjen direkte. Mirë, ndërkaq që qytetarë nga gjithë vendi pritet të bashkohen manifestimit thirrur nga presidenti Meta. Ne do të kemi një lidhje drejt për drejt kolegun Artin Alili, që ndodhet në skaj në jug lindor të vendit. Artin, të përshëndes, si është bërë nisja e qytetarëve nga Korça dhe nga Pogradeci në drejtim të kryeqytetit Tiranës? Ka patur kontrolle nga ana efektive të policisë dhe si janë organizuar ato nëse ka patur të tilla? Gjoj, përshëndetje, pak si që thatë edhe ju, prej ditës tashmë thirrja e Presidentit Republikës për të bashkuar manifestimin të 2 marsit ka qenë e vazhdueshme dhe duket se një pjesë e madhe e qytetarëve të qarkut Korçës do t'i bashkohen kësaj thirrje për të bërë pjesë e manifestimit pas ditës që do të mbahet në kryeqytet. Prej orëve të para të ditës, në fakt nga Korça, Devolli, Pogradeci, por edhe Kolonja, diçka më pak, ka pasur nisje të organizuara të qytetarëve, qoftë me mjete të tipit furgon, autobus, por edhe me mjete private, të cilat në fakt janë nisur drejt kryeqytetit, vazhdojnë ende të shkojnë, sepse disa janë nisur herët mëngjes, disa vazhdojnë të nisën, mund të nisë në momente që flasim, disa do të nisën diçka më vonë. Ka pasur dhe një organizim nga partitë politike, sepse tashmë dihet dhe shton dhe zyrtarisht që edhe Partia Demokratike, por dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do t'i bashkohen thirrjes së presidentit për të parë të mëngjesit me gjas për të bërë ato takimet që zhvillohen në selitë e partive përkatëse. Ndërkohë në të gjitha akset kryesore të qarkut të Korçës, këtu ku jemi vendosur ne, në Çiflik, në Devoll, në daljet Pogradecit, në Maliq dhe sigurisht në kryqëzimin në drejtim të Ersekës ka pasur kontrolle të policisë rrugore dhe asaj të policisë së rendit, siç mund shikoni edhe pamjet pas nesh, ata janë vendosur për të kontrolluar të gjithë furgonat apo edhe autobuset që nisin drejt Tiranës, sigurisht për të parë nëse ka persona me precedent penal të mëparshëm apo edhe që mund të kenë mbase mjete të ndryshme. E qartë, me sa duket kemi një problem me lidhjen direkte me kolegun Artin Alili, gjithsesi e falenderoj për komunikimin, ndërkaq do të shkojmë në një tjetër qytet, pikërisht në Vlorë, për të parë se si po nisen tubuesit në drejtim të Tiranës. Aty ndodhet edhe kolegu Edi Ruçi, cilin e përshëndes. Edi, si po organizohet nisja drejt Tiranës e qytetarëve që kanë vendosur t'i bashkohen tubimit thirrur nga presidenti? Përshëndetje, përsa i përket qytetit të Vlorës, nisja e qytetarëve është lënë e lirë, pra nuk kemi pasur organizim nga partitë ndryshme politike, qoftë Partia Demokratike apo LSI-a. Qytetarët janë lënë të lirë për të nisur me autoveturat e tyre personale, ka nisur nisja e tyre qysh herët në mëngjes. Një pjesë e madhe e qytetarëve janë nisur jo vetëm nga qyteti i Vlorës, por edhe nga njësi administrative Selenicës ose nga njësit administrative afër qytetit të Vlorës. Ka dhe qytetarë të cilët kanë zgjedhur mjetet e transportit publik për të nisur drejt Tiranës, pasi organizim me furgona dhe me autobusa nga partitë politike nuk ka pasur, është lënë në dorë
të qytetarëve zgjedhja për të shkuar ose jo në manifestimin e thirrur nga presidenti Meta. Gjithashtu në orët e para të mëngjesit, në pikën lise midis qytetit të Vlorës që shkon për në kryeqytetin e Tiranës, siç është autostrada Vlorë-Levan, ka pasur kontrolle dhe postoblok policie nga forcat e blu të Vlorës. Nga burimet bëhet me dije se targeti kryesor kanë qenë jo vetëm makinat e shenjta për të cilat janë kontrolluar për dokumentacion apo jo të rregullt pronësie ose për armbajtje të ndryshme pa leje, persona të cilët i kanë shpëtuar krimit e tjerë, por kanë qenë targeti kryesor dhe furgona dhe autobuzat të cilët nisen me protestues në drejtim të Tiranës. Për sa i përket furgonave dhe autobuzave, nga burimet bëhet me dije dhe konfirmohet që nuk ka pasur as pak qëllim për të penguar protestuesit, thjesht kanë qenë kontrolle për të siguruar që protestuesit nuk do të marrin me vete sende të forta të cilat mund t'i përdorin më pasën për shkallëzimin e dhunës në kryeqytet në manifestimin e thirrur nga presidenti vet Ilir Meta. Nuk kemi ende një konfirmim se sa është numri i protestuesve të nisur drejt kryeqytetit, pasi dhe siç e thamë më parë, mbetet në dorë të tyre zgjedhja nëse do të shkojnë apo jo, pasi nuk ka pasur një organizim nga partitë politike. Edi, faleminderit për lidhjen direkte. Mirë, eci mëtej, në prag të samitit të Zagrebit, Komisioni Evropian kërkon nga vendet e BE-s hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një pjesë të raportit specialit, cili është publikuar nga mediat maqedonase, vlerësohen arritjet e vendeve, ndërsa për Shqipërinë veçohet në tërësi reforma në drejtësi. Sipas një dokumenti paraprak të publikuar nga media maqedonase, Komisioni Evropian do të rekomandojë sërish hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, duke vlerësuar pozitivisht përparimin e dy vendeve. Në dokument thuhet se Maqedonia Veriore dhe Shqipëria kanë rritur përpjekjet e tyre dhe kanë treguar rezultate të mëtejshme, të prekshme dhe të qëndrueshme në fushat kryesore. Në përputhje me rrethanat, bazat për rekomandimin e Komisionit 2019 për të hapur negociatat e pranimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë janë akoma të vlefshme, thuhet në një dokument Komisionit Evropian. Duke u ndalur të vlerësimi për Shqipërinë, raporti special evidenton se vendi ka treguar rezultate konkrete në zbatimin e reformave të kërkuara nga BE-ja, sidomos atë në sistemin e drejtësisë. Veçanërisht në lidhje me fushat e identifikuara në konkluzionet e Këshillit të BE-s, përparimi është bërë si më poshtë, përmirësimi më tejshëm i procesit të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, në veçanti plotësimit të gjitha dosjeve prioritare, thuhet më tej në dokument. Tetorin e kaluar Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk arritën që të bindnin vendet skeptike për hapjen e negociatave, aqsa kryeministri maqedonas dha dorëheqjen. Franca dhe Holanda janë dy prej vendeve të cilat kanë vlerësuar si të pamjaftueshëm përparimin e bërë. Botuesi Henri Çili dhe 10 të ndaluar të tjerë në operacionin Meshgorani janë lënë të lirë nga gjykata e Përmetit. Gjykata e ka konsideruar arrestimin e gazetarit të lishëm, por ka vendosur që deri në përfundim të hetimeve ai të qëndrojë lirë. Arrestimi i bujshëm i botuesit dhe gazetarit Henri Çili është mbyllur me vendim detyrim paraqitje të dhënë nga gjykata e Përmetit, pasi një seancë maraton ku prokuroria paraqiti argumentet për të 31 të ndaluarit e operacionit Meshgorani. Togat e zeza kanë vendosur që Çili të paraqitet një herë në muaj deri në përfundimin e hetimeve, ndërsa avokati Ilir Korbi do të qëndrojë në arrest shtëpie. Përfaqësuesi i Henri Çilit në seancë, avokati Ardian Visha, ka theksuar se klienti i tij ka studio ligjore për ndërmjetësime dhe lobime në çështje gjyqësore dhe se akuzat për mashtrim dhe ndikim të paligjshëm nuk mund të qëndrojnë. Nga ana tjetër, gjykata cilësoi arrestim të ligjshëm, por vendosi hetimin e Henri Çilit në mas detyrim paraqitje lidhur me dyshimet se do të ndikonte në gjykatën e lartë në mënyrë të paligjshme për çështjen e vëllezërve Aliko të dënuar për vrasjen e efektivit Ibrahim Basha. Gjatë seancës gjyqësore, Çili ka mohuar akuzat duke theksuar se ka prova që kundërshtojnë pretendimet e akuzës. Edhe për lojtarin e ekipit të Këlqyrës, Aristid Çoli, të akuzuar për organizim të lotarive të palejuara, vendimi është dhënë për detyrim paraqitje. Nga operacioni Meshgorani, 16 persona do të qëndrojnë në arrest me burg, 11 detyrim paraqitje dhe 2 në arrest shtëpie. Sa i përket betim shkupit, masa do të jepet të hënën. Në fund të vendimit, gjyqtari i çështjes njoftoi shpalljen e moskompetencës dhe kalimin e dosjes tek SPAK për shkak të akuzës së ushtrimit të ndikimit të paligjshëm ndaj funksionarëve publik, që lidhet me telefonat e Henri Çilit me drejtoreshën e hipotekës së Shkodrës, ku kërkonte për shpejtimin e procedurave për regjistrimin e apartamenteve të përfituara nga babai i vëllezërve Aliko.
Gjykata e lartë në një deklaratë reagoi lidhur me arrestimin dhe më pas lirimin nga gjykata të botuesit Henry Çili për ndërhyrje në dosjen e vëllezërve Aliko që po shqyrtohet në këtë institucion mbi vrasjen e efektivit të policisë në Lazaran. Në deklaratë theksohet se në mënyrë kategorike nuk ka patur asnjë lloj kontakti të çfarëdo natyre dhe me çfarëdo personi të gjyqtarit Erdian Vorani me këtë çështje. Sipas deklaratës, saktimi i gjyqtarit Dvorani, relator në këtë çështje, ka ndodhur pasi ai është i vetmi antar i mbetur në gjykatë dhe përpasoj emërohet relator për çdo çështje të mbritur në institucion pas krijimit të vakancave. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu përsëriti në parlament se Shqipëria nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirus. Sipas saj, deri më tani janë testuar 32 raste të dyshuara, ndërsa është hequr skenari për pritjen e pacientëve në spitalin infektiv dhe sanatorium. Duaj që t'ju them se aktualisht Shqipëria nuk ka asnjë rast të konfirmuar, pra të prekur nga koronavirusi i ri deri në këto momente që flasim. Janë 31 të testuar, të cilët kanë rezultuar pra negativ për sa i përket të prekjes nga koronavirusi i ri. Është vendosur shtimi i masave higjieno-sanitare në pikat kufitare dhe në institucionet arsimore si dhe në strukturat e tjera publike. Kemi dyfishuar ekipet e shëndetësisë në pikat kufitare, në aeroportin Nën Tereza, në 2 portet dhe në pikat e kalimit kufitar toksor. Vetëm në javë 14.000 udhëtar monitorohen në pikat tona kufitare. Për të gjitha ato element sipas protokolleve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mbahet skeda e individit dhe ndjekja e rastit me strukturat tona nëse ka të nevojshme, pra pikërisht ato referenca që jepen në kuadër të autokarantinimit apo vetë karantinimit. Janë më shumë se 1.000 udhëtar të skeduar të cilët monitorohen dhe vlerësohen nga strukturat epidemiologjike përkatëse. Janë marrë gjithashtu të gjitha masat për rritjen e stokut të mjeteve të mbrojtjes personale. Është shumë e rëndësishme për të teksuar që një punë e rëndësishme është duke u bërë nga strukturat tona për sa i përket mbrojtjes së personelit, si një element kyç për të rritur sigurinë në sistemin tonë shëndetësor. $1 milion janë shtuar buxheteve të spitaleve dhe strukturave për të rritur stokun e masave të mbrojtjes personale. Por gjithsesi Shqipëria ka forcuar kontrollet dhe masat në pikat kufitare pasi është konfirmuar se koronavirusi është i pranishëm në 3 nga 5 vendet fqinje. Koronavirusi vdekjeprurës është konfirmuar në 3 nga 5 vendet fqinje të Shqipërisë, por lëvizja nga ajri, toka e deti vijon normalisht. Në portin e Sarandës, mëngjesin e sotëm kanë bërritur 33 udhëtar nga Korfuzi, nga të cilët nuk rezultoi asnjëri dyshuar me koronavirus. 3 nga pasagjerët që mbërritën në mëngjes në Sarandë nga Korfuzi ishin shtetas grek. Ata ju nënshtruan kontrolleve tashmë standarde me matjen e temperaturës dhe deklarimin e historikut të udhëtimit dhe u lanë të futen normalisht në tokën shqiptare. Për temperaturën? Ju pyetëm për historikun e udhëtimeve? Po. Ju nga cili vend vini? Nga Korfuzi. A keni frikë? Jeni të shqetësuar? Jo. S'ka frikë. Specialistët e DSHP-s ndodhen në port dhe thonë se kontrollit i nënshtrojnë të gjithë dhe deri më sot nuk ka rezultuar asnjë i prekur. Nuk ishte persona që kishin pas kontakte apo vinin nga vende që ka pasur probleme me koronavirusin. Përtej kontrolleve nga ana e autoriteteve shqiptare, udhëtarët thonë se në doganën greke nuk ishte asnjë kontroll shëndetësor për personat që kalonin kufirin. Shqipëria ka përforcuar masat dhe kontrollet në gjitha pikat kufitare të vendit.